Një maj njihet si dita ndërkombëtare e punës. Ky manifestim lindi nga lufta e punëtorëve për të kërkuar dhe siguruar të drejta, liri dhe kushte të punës e të jetesës. Një maj është një festë e themeluar në kujtim të martinizimit dhe për të përkujtuar dhe festuar ditën e solidaritetit ndërkombëtar të punëtorëve. Një maj njihet edhe në vendin tonë si dita e bashkimit, luftës dhe solidaritetit të gjithë punëtorëve. Sot, pothuajse pas 122 vitesh, një maj festohet në mbar botën si dita e solidaritetit ndërkombëtar të punëtorëve. Por si ka kaluar kjo ditë sot në qytetin e Durrësit? Pamjet e siguruara nga Adrianet tregojnë se kjo ditë ka kaluar krejtësisht në heshtje dhe si një ditë e zakonshme pushimi, ndërkohë që kanë munguar totalisht lëvizjet e sindikatave të punëtorëve për më shumë të drejta.